Big Brother VIP 3 do të nisë në janar dhe tashmë është konfirmuar edhe data. Sipas VIP Magazin, edicioni 3 do të nisë më datë 13 janar, ditën e shtunë. E njëjti burim bën me dije se këtë vit formati i njohur i është besuar Edion Liçës në moderim. Ky sezon do të vi me një koncept të rësisht ndryshe që nga ambientet e rinovuara të shtëpisë dhe deri tek banorët që do të marrin pjesë.